Kryetarja e Aleancës për Shqiptarët Arben Taravari, me një herë pas takimit me Kovacevskin, deklaroi se në aspektin programor, 90% të çështjeve janë harmonizuar me qeverinë, ndërkohë që nuk është biseduar fare për çështjet kadrovike. I pyetur për çështjen e korrupsionit, Taravari u përgjigj se propozimet e partisë së tij nuk do të lejojnë që të mbeten në letër, por do të insistojnë në realizimin e tyre edhe në praktik. Në aspekt programor, mendoj se pjesa dërmuese e çështjeve janë të sinkronizuar me qeverinë. Unë them 90% të propozimeve tona të cilat i propozuam, besoj se qeveria së shpejti dalin me një kumtes, me një informat, dhe do t'jeni të informuar për detajet. Për çështjet kadrovike as pak nuk u hap tema, besoj se ditëve në vijim shumë shpejt do t'ulemi për t'i hapur më çështjet kadrovike. Ndërkaq nga qeveria, njoftuan se në takim, Kryeministri Kovacevski dhe Taravari biseduan për shumë tema aktuale që kanë të bëjnë me orientimin strategjik të shtetit. Janë biseduar dhe përfitimet me antarësimin e vendit në NATO, fillimin e bisedimeve me Bashkimin Evropian, si dhe partneritetin strategjik që ka vendi me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në fokus të takimit ka qenë edhe lufta kundër korrupsionit dhe proceseve reformuese që ndodhin në shtet, si dhe procesi skriningut që deri tash në mënyrë të suksesshme zhvillohet, por edhe procesi sjelljes së vendimeve dhe reformave që do të kontribuojë për një integrim më të shpejtë të vendit në Bashkimin Evropian. Nga qeveria njoftojnë se duke patur parasysh për harmonizimin dhe orientimin për realizimin e prioriteteve shtetërore, të dy bashkëbiseduesit biseduan dhe janë pajtuar për rëndësinë e përparimit të marrëdhënieve ndërfshiqësore, të cilat janë pasqyre politikës së jashtme dhe diplomacisë, që ka për qëllim final kohezion të brendshëm dhe integrim ndërkombëtar të vendit, por edhe zhvillim të shpejtë të shtetit. Mëtej në këtë takim, nga qeveria njoftojnë se Kovacevski dhe Taravari kanë biseduar edhe për përballjen efikase me krizën ekonomike dhe energjetike, zhvillimin ekonomik si dhe sjelljen e ligjeve reformuese, të cilët do të jenë të rëndësishëm për përparimin dhe funksionimin e shtetit, që janë zgjidhje për kontrollin publik financiar, pengimin e kërç përdorimit të balancuesit, mbrojtjen e kategorive të rrezikuara, por edhe ligjit të qeverisë, duke përfshirë edhe përforcimin e byros për zhvillim regional. Mbledhjet e punës së kryeministrit me partitë politike parlamentare dhe jashtë parlamentare, ku fokusi është vazhdimi rrugës evropiane dhe sjellja vendimeve në të mirë të qytetarëve dhe shtetit, do të vazhdojnë mëtej, njoftuar nga qeveria.